Unë faktikisht. Kjo ka desht vetë, po natyrisht. Cilin rrugëtim kum dasht vetë, Indre? Hm? Me ndalë, cilin rrugëtim kum pas qef, me ndalë që po thu? Cilin rrugëtim? Rrugëtimin që rrugëtimin që para se me big, ti ki fillu një rrugëtim tjetër. Ti ndryshove rrugëtimin shumë shpejt. Rrugëtimin që e kum ndalu, po. Rrugëtimi ju kanë me labelin tënd. Jo. Po folum jashtë labelit, jo, po folum. Unë e kum ndërpre edhe kum thonë më nuk merrna me atë management. Ti ki thonë nuk mirresh me, s'ka mu marrë me karrierë muzikore, ti ki thonë. Po në rregull ajo s'është, unë po foli para, unë po foli para Big Brother. Me kanë burri vetëm këtë botë, po më vjen shumë keq, ndoshta jam edhe gabim, po me kanë burri ose mashkulli vetëm këtë botë, unë nuk moj vetës mja limitu disa sene që i kom andër prej e vogël. Po, Do me thonë, une i va. I du! Une, andrat e mija nuk i nali për kërkon. Për po, derisa ka ardhë dhe mami jam, besoj që e ki po. Po për mamin tam i nali kitë senet. Po kush i po, nali andrat e tua, kallzëm? Unë po foli po, para se me hy, ata mbaroj njëherë. Indre, Ti, si të fol, men. Po,